בוכרי ומוסלימי. אימאם בוכרי ואימאם מוסלימי. כן, נדיאלש שום אברוס, שום כבוי בדת, הקפס אמני, ג'ורייג'. מותש פסקיני, פייסבוק, גוגלה, יוטיוב, נקנינה, יש כל הילון שום איך אומר את מילאי. יש בי את המון הרב, צ'ק במוצא בלעניין, אתם יש בי את הפיליאני, במוצא תחלה, מוצא תחלה. זה עוד שפורט, אתם יודעים, אתה כאן סניית עוד שפורט. Kushon ky gjurejgji, ky gjurejgji një djaliri, ka marrua një faltore, me falë namaz prej për Izraelve, po ban i vadet në tapë. Shumë qudira kante. Edhe po e dinë për Izrael, që gjurejgji po ban i vadet. Një ditë, në namaz, i vjen njëra dhe të gjurejgji, Nona i përte, Gjurejq, kënë namazë, a nënës të përzitëm, të prishë namazin, a namazë që ndrejtë. Allahu, Nona. Shkoj Nona, se su përzitë. Nesit, erdi prapë Nona, e gjithë të një badet. Gjurejq, Kur lindë kjo, ka lindë,
linda, me gjurejti. E shpif. Linda me gjurejti, po këmë djallosh në li. Te ligji për një Israelive, te ligji i ty, në shëriati i ty, në ka qenë, kush dihet që banë kurvni, linë, fmi, kurvni, ekzekutohet me me jetë. Marim gjurejqi, e rrahin e sa të tëjtë edhe marim me shku me mytë. Nona, qëfar dua boni? Boni dua keqe, Zotin në samat shpirtin pa u bohor në ftyrat e lavijeve. Jetoj gjurejqi, arë koha që lindi kjo lavije. Qëfar ndodhi, e morën gjurejqin, për e dam të për e rahin e për e sakatejn e për e në qëpën. Se të më falni vetëm një kohë para ekzekutimin, qëfar ndodhi? Se duhet t'i fali dy reqat, duhet t'i fali dy reqat, edhe t'a shoh bebën e lindur, e posa lindur. Ja lejoj në ta. I fali dy reqat, dhe ndua, edhe shkon të bebe. Dy transportime të atë, nuk i transportim për dhe ja ka lëmumë, ja ka ledhatu kokën, kurse transportimi dytë për dhe ja ka ledhatu barkën. Edhe i ka thë, i thë, i bini i kuj jeti, folën foshnja, se t'jen djali qovanit. Ata kretëniten, i bini i kuj jeti, ta më jen i bini i qovanit, ja i gjerejti. E niten kret, ma në jenë shuën në kam, po dhe më t'akon t'ju faltorën prej arit e kam, ja e, ma të fejnë, sa që shka qenë. O Zot, sa elhamdulillah, që duhet të përjetohet drejtësia në këtë botë. Pra ne kanë thënë djetarët të këtë në tekstu sa herë, në këtë botë, po s'kenë të ligjera, jeta është sakate. Pa diturit djetarë, pa të drejtësi qeveritarë, pa bujari të pasanikë, jeta në zhullohet në rejtë. Allahu Gjellë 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 Gjellë